Aeronautika Shqiptare dhe Top Albania Radio vinë si gjithnjë së bashku në edicionin më të nxehtë të verës. Llogara Air Games Korrik Gusht. Kupa e kombit. Provoni emocionin e fluturimeve dyshe në këtë event. Një ekip i madh ekspertësh të gatshëm në realizimin e ëndrrës tuaj. Për herë të parë, fluturime nga trampolina e re në qafën e llogaras. Për të interesuar, telefononi në 0696 22 21 111 ose 0688 20 01 900. Kush fluturon, dashuron.